pikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryejmë përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri, në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministri dekretoj, Zoti Ervin Hoxha emërohet ministër i brendshëm. Ftojmë Zotin Ervin Hoxha pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetut me tekstin betohem, të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministri dekretoj, Zoti Petrit Malaj emërohet ministër i financave. Eftojmë Zotin Petrit Malaj pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetut me tekstin betohem, të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Dekret për emërim ministri. Në mbështetje të nenit 93 dhe 98.1 të kushtetutës, me propozim të kryeministrit dekretoj, Zoti Tauland Balla emërohet ministër i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Ftojmë Zotin Tauland Balla pas leximit të formulës së betimit me dorën mbi kushtetut me tekstin betohem, të nënshkruaj aktin shkresor. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe o të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Pas kryerjes së betimit nga të katër antarë të rinj të Këshillit të Ministrave, procedura e betimit konfirmohet e realizuar dhe kjo ceremoni deklarohet e mbyllur. Ju urojmë antarëve të rinj të Këshillit të Ministrave fund të mbar. Juftojmë për një koktejl.